Dafina Zeqiri rrëfen, kur të bëj fëmijën e parë, s'kam për të ndaluar, do të bëj një ekip futbolli. Një rrugë e dy punë, kështu ju përgjigj me humor mbrëmjen e djeshme këngëtarja e njohur Dafina Zeqiri, teksta u pyet nëse do të donte të kishte binjak. E ftuar në emision në kurthin e Peter Panit, Dafina ju përgjigj pyetjeve thumbuese të fëmijëve në studio, por edhe atyre që nga kurioziteti kishin shkruajtur në rrjetet sociale moderatores Aketa Vesiu. Me humor, Dafina Zeqiri ju përgjigj të gjitha pyetjeve, ku tregoi se kur të bëj fëmijën e parë nuk ka për të ndaluar dhe do të bëj një ekip të tërë futbolli. Ja si u shpreh ajo, unë mendoj që s'kam për të ndalë në qoftë se bëj binjak. Do të vazhdoj të bëj fëmijën e parë e kështu me radhë derisa të kompletoj një ekip futbolli. A ndonjë gjë e tillë, fëmijë apo jo fëmijë, kemi shumë nëna biçare që janë me fëmijë. Kemi nëna singull që vendosin të mos bëjnë fëmijë. Njëri majtas, tjetri djathas, kështu qajnë edhe hallet, tregojnë edhe ndjesit me njëri tjetrin, në shumë mirë kur ke një person afër. Ato që kanë vëlla ose motër e din këtë gjë, kështu që do të më pëlqente të kisha një familje të madhe. Se sa do të realizohet, kjo do të shihet, pasi edhe karriera bën të venten. Sot femrat po ndjekin karrierën dhe nuk janë më nëna tradicionale që shkojnë vetëm pas rritjes së fëmijëve. Por nëse dëshironi një familje të madhe, pse jo? Unë respektoj shumë nënat kudo që janë. Jam rritur vetë në një familje të ngrohtë dhe për shkak të sjelljes në familjen time jam kjo që jam sot, me të gjithën këtë dashuri që kam për fancat.